Nuk do të ketë të refuz tjetër kur të miratohet të liberalizimi vizave për Kosovën, këtë e ka konfirmuar për të kën Anna Pisonero, zëdhënëse e komisarit evropian për zgjerim Oliver Varhelyi. That Kosovo has fulfilled all these liberalization benchmarks. Nuk do të ketë udhërfyes të ri për liberalizimin e vizave. Këtë ka konfirmuar Anna Pisonero, zëdhënësja e Komisarit Evropian për zgjerim Oliver Varhelyi. Në një përgjigje me shkrim, Pisonero ka sqaruar pohimet e Komisarit Varhelyi, i cili një ditë më parë shprehi gatishmërinë e Komisionit Evropian për të përgatitur një udhërfyes për çështjet specifike. Pisonero gjithashtu konfirmoi gatishmërinë e Komisionit Evropian të mbështes punën dhe bashkëpunimin e mëtejm ndërmjet shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe autoriteteve të Kosovës për t'i adresuar këto çështje. Gjithnjë sipas Anna Pisonero, pasi të miratohet liberalizimi i vizave për Kosovën, Komisioni Evropian do monitorojë mëtej zbatimin e vazhdueshëm të kërkesave përmes mekanizmit të pezullimit të vizave, si dhe procesit të stabilizim asociimit.